Yes. Shumë këtu të mbjellë, shpëtuan fermerit tek zënë Selmanin nga Barileva. Por ju të gjitha ato që i mbolli ai patën fatin të mos dëmtohen nga shiu dhe moti jo i mirë që mbizotroi në pjesën e dytë të qershorit. Do me kena pas pak, një orë kom kosit, që ta është frik, pak më kanë zonë shkëshi, ata të linë mon nuk përdoret. Selmani ka frikë se shiu që ishte gogja i shpesht këtë muaj, mund të jeti dëmshëm edhe për grurin. Ai thot se nuk mban mend që qershorit të ke qenë me kaq të rreshura. Këtë konstatim vetëse me fakte e mbështet edhe menaxheri i departamentit meteorologjik në Agjencinë e Shërbimit të Navigacionit Ajror. Motjet deri në ditën e sotme rezultojnë me 182 litra, që është një rekord i pasluftës. Do të nuk kemi asnjë muaj deri më tani që ka pasur këtë sasi të madhe të rreshjeve dhe si rrjedhoi normalisht e shoqëruar edhe me temperatura jo të larta. Pavarësisht se temperaturat më të larta në qershor ranë deri në 16 gradë Celsius, ato si pas agjencisë në fjalë nuk janë jashtë normales. Kjo gjendje atmosferike do të zgjas edhe disa ditë, por jo gjatë. Për gjithë ata adhurues të Bregdetit, lajmi mirë është që atje me siguri gjatë javës ardhme do të tejkalojnë temperaturat 30 gradëshin dhe kushtet volitshme për pushuesit. Si pas agjencisë, rreshjet e jashtëzakonshme të këtij muaji ishin pasojë temperaturave të larta të prillit, i cili, si vjet, ishte më i nxehti prej se ekzistojnë matjet. Nga Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës, thanë se rreshjet do të ndalen nga e diela, kur edhe nis ngritja temperaturave, që ditëve në vijim mund të arrijnë deri në 29 gradë Celsius. Për më tepër në IHMK, kanë bërë edhe një koment interesant në interesimin e Klan Kosovës, kur kanë konstatuar se ky lajm do t'i gëzoj më së shumë t'i bujqit, duke mos lënë anash edhe fusha tjera, si ndërtimtarin, turizmin, ndërsa shtuan se moti ditëve të fundit kishte vështirësuar shumë veprimtari jetësore në vendin tonë.